apeloi. Prokuroria SPAKU ka mundësi të apelojë në gjykatën e apelit vendimin e pushimit. Po. Po nga i moment me vendim gjykatës lartë, me vendim gjykatës lartë, praktikisht ja ka kufizuar shumë vendimarrjen gjyqtarit të seancës paraprake, e ka bërë vetëm certifikues të veprimeve procedurale. Po pse, përderisa e ka një opsion, pse e ka? Sepse gjyqtari i seancës paraprake, në fillim kur u ndryshua kodi i procedurës penale, pati nga ata gjyqtarë që hynin dhe vlerësimit të provave. Vlerësimin e provave mund ta bëj vetëm gjyqtari në seancë themeli, në seancë normale gjyqësore. Nuk mund ta bëj seancë gjyqtari në seancë paraprake. Në dhom këshillimi për më shumë kur ai studion vetë dosjen, sepse disa veprime procedurale në seancë paraprake nuk merren parasysh. Edhe nuk bëhen dot as nga palët, vetëm mbajnë qëndrime mbi procedimin penal. Nuk është se thret dëshmitar ose diskuton për prova. Bën veprime procedurale, kërkon pavlefshmërinë e provave të caktuara, bën kërkesa në lidhje me mënyrën e gjykimit, gjykim shkurtuar ose gjykim zakonshëm, bën edhe papërdorshmëri, pavlefshmëri e gjitha me radhë. Kërkon marrjen e dëshmitarve, kërkon marrjen kryerjen e ekspertimit, domethënë janë veprime procedurale. Këto kërkesa do bëhen në seancë paraprake. Prandaj gjykata lartë ka vlerësuar gjithësisht këtë pjesë edhe ka thënë që gjyqtarin në seancë paraprake nuk i hynë dot vlefshmërisë provave. Vetëm merret me fazën procedurale. Opsioni pushimit çështës bie. Domethënë praktikisht ka rënë. Që nga momenti që ka mbajtur një qendrim gjykata lart, që nga një moment që ka mbajtur gjykim një qendrim gjykata lart. Po mendoja nëse për shkak të pushon çështjen Berisha është i lirë të dalë nga banesa. Patjetër. Mjafton vetëm një. Me pushimin e çështës bie masa, nuk ka masë, masë në fuqi asnjë gjë. Okej. Tjetra. Në rast se gjykata konstaton që ka akoma ende veprime procedurale për t'u bërë, atëherë ja kthen prokurorisë speciale, SPAKU-t në këtë rast, për bërë hetime të tjera duke dhënë dhe afatin në të cilin ajo duhet paraqesi konkluzionet e saj. Ka qelluar, kam pas gjyq në të njëjtën situatë. Prokuroria ka vajt në atë rast, ka vajt prokuroria me kërkesë për pushimin e procedimit penal. Unë isha në rolin e kallëzuesit, Partia Demokratike kishte bërë një kallëzim për një nga funksionarët e Partisë Socialiste. SPAKU erdhi me pushim. Gjyqtarja që është zonja Davidi ja ktheu për hetime të mëtejshme SPAKU-t ku i la afat 3 mujor për të vazhduar hetimet. Okay. Sepse nuk ishte bindur me mënyrën e hetimit. Këto mund të bëj dhe në seancën paraprake për Berishën? Patjetër. Që do të thoshte do të shtyej procesi edhe për muaj të tërë? Patjetër, do të shtyjmë procesin edhe la afatot për 2 muaj, për 1 muaj ose për shembull një veprim konkret për shembull. Sa do ishte afati maksimal? Ekspertimi, bën një akt ekspertimi për shembull për vlerën financiare të investimit, e zëm. Po marr një hipotezë, unë nuk e di dosjen. Po për vlerën sa kohë duhen? 2 muaj, 1 muaj ja shtyn, e thot plotësoje dhe bjerë bashkë me plotësimin. Jan veprim procedurale që i bën kjo gjyqtare. Mendoj që hetimi është cila do të ishte sipas jush le themi përgjigjja ose vendimarrja e gjyqtarës. A ke një ide Shiko, sot? Shikoj, duke qenë se hetimi është bërë i thash, aty janë marrë me 10 persona në pyetje. Unë mendoj që pavarësisht se gjyqtare e re, është gjyqtare që ka treguar guxim në vendimarrjet e saj në SPAKU, se ne që punojmë e njohim, e dim se na kemi rastiste edhe me gjyqe të tjera. Mendoj që është një gjyqtare që nuk influencohet nga rrymat jashme ose nga rrymat jashme, shikon zbatimin e ligjit dhe çështën. Ky është proces i veçantë dhe për të është test i vështirë kësaj radhe. Patjetër, nuk e vënë në diskutim atë, po mendoj